Greqia u përfshi sot nga një val protestash të ashpra të fermerëve, të cilët prej javësh kërkojnë përshpejtimin e subvencioneve të BE-s dhe mbështetje përballë krizës në bujqësi. Demonstrata e sotme u shndërrua në një nga mobilizimet më të mëdha dhe më të dhunshme të viteve të fundit, duke paralizuar pika kufitare, rrugë kryesore dhe 2 aeroporte në Kret. Mijëra traktor dhe kamion bllokuan të paktën 20 akse rrugore në të gjithë vendin. Situata doli jashtë kontrollit në aeroportin e Heraklionit, ku një grup fermerësh thyen kordonët e sigurisë, hyn me forcë në pistë dhe u përleshën me policinë, duke detyruar ndalimin e trafikut ajror. Policia u kundërpërgjigj me gaz lotësiellës pasi protestuesit hodhën gur dhe mjete të forta. Në aeroportin e Çanias, fermerë me hunje shkopinj në duar goditën dhe thyen xhamat e mjeteve të policisë. Pamje të ngjashme dhune janë raportuar edhe në disa rrethrotullime dhe rrugë nacionale, ku protestuesit kanë përmbysur makina policie dhe janë përplasur fizikisht me efektivët. Në veri të vendit, trafiku ndërpre në 2 dogana, në kufi me Bullgarinë dhe Turqinë, ku policia lejoi kalimin vetëm të automjeteve me mallra të ndjeshme. Blokada të tjera u ngritën në Egnatia Odos, Kardhic, Thesali dhe zona të tjera bujqësore. Protestuesit paralajmëruan për veprime akoma më të forta në ditët në vijim, me synimin që të paralizojnë edhe portin e Vollësit dhe pikat kryesore të transportit detar. Ndërkohë, autoritetet greke janë në gatishmëri pasi situata vijon të tensionohet orë pas ore.